Edhe nuk përdor as kësi për shaka që për shembull për që janë Po, tash përdor për po, para dhe herpas herë njerëzit jo. edhe sot e kësaj dite vazhdojnë me i përdor. Vazhdojnë, unë Edhe të për thash, për familjet arsye vetë. se duhet murue produkti nëse nuk e ka mbrojtësat, ai kjo është i ndihshëm edhe prishet. Mirë po, tu i pasterizuar nuk ka nevojë për to. S'ka nevojë, ka një afat 2 vjeçar, deri në momentin që i hapët, momentin që i hapët e duhet murue frigorifer, se nuk qëndran, veç me konë temperatura minus 10, Vesh dimër, më po kanë qëtë. veç dimër me konë ato, Edhe në këtë drëmë. jashtë temperaturës dhomës ruhet, për ndryshe jo. Përveç specave, edhe domateve, qka kultivojnë tjetër? Po më ndoj qka gadi Tash, që të shi. këtë vete këm pas sirat me kornishan. Kornishan nuk e di, është kjo loj salata e vogël. Kastravec e vogël. Po. Aso i thuhet kornishan. Edhe në sere kom kultivue ato, nuk e di sa e roki kamera, janë të konzervu në mirë, po shumica është shit, dhe i tash, në përmarkete, tash janë prap, duhet me shku mu furnizu tjetërkon, se s'ka më këto produkte na, edhe me mush normën, sa më duhet tash mu për këtë vetë. Këtë lojët e të rëshjevë që po të sëmburka, është zharani, është një lojt i speca pak ma i rallë që konzervohet këtu në Kosovë, kam fjallën që shitet në përmarketa, se në përshpia, është konzervu që. po gjithmonë është konzervu edhe ka emnat ndryshëm, tash më varet pipi venit, shumë emna, dikush i thot zharan, dikush i thot qara, dikush vezenka, mirë po që kjo fjalla vezenka më do këtë vjen për gjuhës sërbo-kroate, kjo së përdoret më fort, në që kryesisht, qaj loj i specit, a i shitet më shumë ti, se është pa, ma i rallë në përmarkete, mirë po është një produkt, edhe shitet më shtrajti, blijet më shtrajti, si produkt gjithmonë unë e mojnë menë, që ai ka kushtu deri 1 euro kilogrami. E tash mos flasim kur kanë hyp ke tjera, ta ju bo deri 2 euro e gjys. A e Edhe, kultivan ti kështu? Po më nëna e prodhen? po, e kemi edhe ato nora, po edhe po blim, që shtash ma herët edhe për prodhuzve të tretit, fshatin Mugill, kryesisht, kryesoret, se na kultivojmë për veti tani që na duhen këto zarzavate tjera me udra, me kep, me krejt këto i bojmë, mirë Në po, atë po me magdanoz, me, mirë po për markete i kam qëto domaten të kuqen, dverdhen, kornishonin, laknën, sëmborkën edhe zharanin, edhe ajvarin.